Ky emision mbështetet nga Stafi po i bën inspektimet e para të gjendjes motorike. Me shumë pak kilometra të kaluara, Shkoda Armnorit të cilën e ka trashëguar nga ëma, do të hyjë për në pastrim. Preparatet që përdoren nga Porsche e Prishtina janë shumë të fuqishme, të efekshme dhe i largojnë edhe një ullat më të fuqishme. Pasi bëhet pastrimi, Shkoda kthehet tek stafi për inspektim të detajzuar. Edhe pse është mjaft i vjetër, i ka rezistuar mirë kohës dhe kjo po çudit dhe gëzon stafin që do ta restauroj. Veç amortizimit të disa pjesëve të sistemit të drejtimit, dëmet janë të pakta. Oh.
Po, agam pasi që vetura është kryen nga pastrimi, gjemte mekanikës janë duke kontroluar çdo detaj, duke verifikuar cilat pjesë nuk bojnë dhe cilat duhet të ndrohen dhe pjesë tjera që duhet të riparohen. Si shihet edhe nga kamera, vetura është e ruajtur. Si pas dhënave të pronarit, vetura ka vetëm dikun 120.000 km të kalume, që me një fjalë mund të themi nuk është e harxhume me krahasim si e kemi pasur gjetën. Gjeta ka qenë shumë më e dëmtuar se kjo. Pas inspektimet në pjesën mekanike përfunduan, vetura do të niset për në ambient tjetër. Pasi që të përfundoj dhe nga mekanika, veturën dhe përcjellim në sektorin e Limaris, ku do të fillojmë punën pa humbur kohë. Pasi u pastrua dhe u kontrolua në detaje, sektori Limaris fillon me kontrolet e planet që ka për të. Pjesët që i kanë rezistuar kohës e që janë të domosdoshme po larguan me kujdes nga bagazhi i saj që gjendet në pjesën e përparme. Ta gjendemi në sektorin e Limaris, bashkë me DMD me duke kontroluar dhe nga da çdo detaj të veturës që ka duhet të punojmë në këtë veturë. Me njëherë fillon demontimi i pjesëve që të punohen sa më mirë që të jetë mundur. Pasi disa pjesë shmontohen, stafi ka punë me diçka tjetër.
është jeta dhërimjeve që ka filluar me punë, është duke larguar kitin, si duke kjo është punuar në vitet e mëhershme, kur në atë kohë nuk ka pasur pajisje për tërheqjen e llamarinës. Por çfarë pritet të ndodhë gjatë kësaj pjese? Kemi pajisje ku mund të tërheqim llamarinën dhe ta bëjmë vetëm një shtresë të hollë me ketë, dhe mos të ketë si kur në këtë rast. Kone këtë rast, ku brafër se shtikon ofër një 6-7 mm është trashtia e kësit e vendosën e vetë. Puna palosshme dhe me intenzitet të shtuar po vazhdon. Jurojmë vikend dhe javë të mbarë. Shihemi të shtunën ardhshme në ora 17.